Putin me fut një kjerë dhej ku fini afer është, e të një me thonë që ka ndohë. Atje nuk guxojnë të përdoren në atë mënyrë që faktikisht rrezikohen. Duhet truhet kufini, duhet policia të ecë atje rendin publik të arrujt, po kemi kujdes, sepse të ta përfundoj, strategjia e fundit e Vučićit është që ajdej ma e sjell punën të kjo bashkia komunave me shumicë serbe, një ditë për shtërën si ultimatum, si kusht në bëgjitha kushtet, që kur të krijohet e bashkësi, me thonë, e tashti ajo shpal konkurs për policë sërbë në veritë Kosovës që ishin jo ma pak si 500. Ajo shpal konkurs për gjyqtar në pjesën veriore, ajo bje vendimet nërshme për saj përket qasaj pjese e këto komuna tjera me shumit sërbe në një mënyrë tjetër do t'i manë lidhje dhe ajo merë vendim që do t'i jetë e kyqu drejt për zdreti me qeverinë e Sërbis dhe atje t'i zbaton ligjet e Sërbis, ku na qënë kjo? Shtu nuk integrohet pjesa veriore e Kosovës për me një politikë matë meqme, në konsultimet vazhdushme, me përkrasit kryesor të përëndimit e posa qërisht në konsultime me Amerikanë shtetit sovraniteti atje. Ta nga dajtë, s'ko shtetë gotë në shumë shtete, kam nëj problem për rreth kufinit me shtetin që i kanë mardhënjët e qërë këpume me nëj pakisë kontore, po ajo menagjohet diqysht dhe nuk rrezikohet të në shteti për pjesë të vogël, një numër që ati pëthojnë që s'ta ma shumë se 3.000 sërbë, ndërsa barën një 300 janë të instrumentalizumë si bonda për rejimit Vučićit me në nëzi jetën vazhdimisht. Zotri, Vlasi ka një ndërhyrje, zotri Gjini, nga studio? Në fakt, nuk është problemi se që i kemi shkaktuar në dëme materiale apo njerëzore, esenca nuk është këtu, do të këforit dhe bashkësisë ndërkombëtare. Esenca është që e kemi përmbys një pun, një investim, do të disa vitësh të bashkësisë ndërkombëtare për të asiguruar sovranitetin e vendit dhe për të asiguruar një paqe në veritë Mitrovicës. A është gjendja e knatëshme? A duhet të jemi ne të knatëshme, do të të me si është situata në veritë Mitrovicës? Do të të në mënyrë permanente? Jo. Mirë po nuk është në interesin e Kosovës që të ketë konflikt për branda teritorit të sojë. A i është interes vetëm i Serbijës. Dhe si që u thashë më përpora, do të të Amerikanët në mënyrë të veçanë, po edhe evroperëndimorët në përgjësi, i ja kanë zirë penalti Albin Kurtit. Albin Kurti ka shutu në golin e vetë. Dhe sot, dhe të të gjithë situatët, aty është paknatësia, është e përmbysur në Mitrovicë, dhe të dhe në Kosovë në përgjësi, sepse ka shku komplet në një vejo vetëm kryenitësi, për në një kundër strategji, e cila nuk ka asë një përfitim për shtetin e Kosovës dhe për kombin shqiptar, dhe të gjitha përfitimet faktikisht i shkojnë Serbijës dhe Vučićit. Dhe kjo është faktikisht paknatësia dhe absurditeti. Bëjni me mend, në kohën kur mbaj Eurodefenderi në Kosovë, bëjni me mend, i cili ishte mesazhi qartë për Serbijën dhe për Rusinë, që Kosova është vend në një perspektivë euroatlantike, në një kohë kur Shqipëria në një nënon për përforcuat ekonomikisht, për zhvillën turizmin, aliancat ndërkomtore, dhe nuk është era e parë. Albin Kurti ka 3 vjetë që është në qeveri dhe para këtyre dhe kur ka qenë opozit, i cili e thë